Lëvizja vetëvendosje po e kundështon fuqishëm fillimin e reformës zgjedhore në këtë kohë kur qeveria sipas tyre nuk i ka votat e mjaftueshme për të udhëhequr me vendin. Deputetja e kësaj partie Albulen Haxhi u para të pranishmeve në Truezën, a është koha e duhur për reformë zgjedhore, tha se fillimisht duhet të mbahen zgjedhjet e parakoshme. Është komplet e papranueshme për lëvizjen vetëvendosje që kjo qeveri, ky kuvend që se ka legitimitetin aktualisht të bëjë një reformë zgjedhore për shkak se keni parasysh, pastaj pas këtyre ndryshimeve ligjore mund të mos ketë asnjë efekt të mbetet siç ka mbetë reforma e vitit 2011. Prandaj ne si vetëvendosje jemi për zgjedhje të parakoshme, për shkak se qeveria është qeveria e skandaleve, kemi një president po ashtu i cili duhet të largohet sa më parë dhe duhet ndalet sa më parë. Ahmet Isufi nga AAK-ja tha se opozita nuk mund të bashkohet për rrëzimin e qeverisë. Kërkojnë nga ta që të bashkohen për reformë zgjedhore. Urdhoni opozitë bashkono për zonë qeverinë dhe shkojmë zgjedhje. Por jo vetëm të flitet për zgjedhje, të duan që të mbahen zgjedhjet, po si janë të gatshëm, sepse vetë zonja Haxhiu tregoi që janë shumë të parcializuar si opozitë. Prandaj ne s'mund ta bashkojmë tash opozitën për t'ia mundësuar që të bëhen zgjedhjet. Le të punojnë, le të angazhojnë, le të konsolidojnë veprimet e veta dhe le të arzojnë qeverinë, shkojmë zgjedhje. Kjo është legjitime, është normale, por nëse s'mundën, atëherë hajde shkojmë në reformë zgjedhore, e bëjmë reformën, i mbajmë zgjedhjet edhe më të mira. Për fillimin e reformës zgjedhore u pajtuan edhe PDK-ja dhe Nisma Socialdemokrate. Të ndërtojnë një sistem zgjedhor që fare i përgjigjet nivelit edukativ të partive politike, nivelit të sistemet e qeverisës, dhe mendojmë që koha më e përshtatshme për të hyrë në një reformë substanciale është kjo. Po, është momenti dhe duhet të ndodhë reforma zgjedhore, por duhet të ndodhet me një vullnet edhe një herë po përsëriti politik, edhe në atë në të gjitha fazat, edhe në përmbajtje, po edhe në aspektin e onës operacionale. Anita Roth nga ambasada e Zvicrës në Kosovë tha se reforma zgjedhore duhet të niset në momentin kur zgjedhjet nuk janë në prag.